Përshëndetje të dashur nxënës, ka ardhur koha që të mbajmë së bashku lëndën e gjuhës Shqipe me muarsimtarën Shqipe Gashi Rama. Gjatë kësaj ore, nxënës të dashur, do të flasim për kryefjalën, apo më konkretisht do të bëjmë ushtrime lidhur me kryefjalën, do të thëtë që mësuam orën e kaluar. Por së pari ju duhet t'japni librat në gjuhë Shqipe, faqe 60. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore janë, identifikon pjesët kryesore të fjalis, dallon kryefjale në fjali, krijon fjali të ndryshme me kryefjal. Dhe fjal kyqe kemi kryefjal, emër për emër. Pra nxënës të dashur, para se të kalojmë të kushtrimet e radhës, ne duhet bëjmë një përsëritje lidhur me atë se qëfar kemi mësuar nga ora e kaluar. Pra, çfarë duhet të dim për kryefjalën? Pra, kryefjala është gjymtyr kryesore. Kryefjala gjendet me pyetjen cili, cila, cilat dhe kush. Kryefjala shprehet me emër në rasën emrore të shquar, të pashquar, në numrin njëjs e shumës. Mandej shprehet me numror, me grup emror, me përemër dëftor, të pacaktuar lidhor, vetor të gjdo vete a numri. Jeni gati nxënës të dashur të filloj me ushtrimet? Së pari, fjalit i kemi të dhëna, ne duhet gjejmë kryefjalën të këto fjali. Po i lexojmë së bashku njëherë, mandej e gjejmë kryefjalën. Ania e vogël unis drejt dantesit. Lajmi i dytë jashtoj edhe më shumë hidrimin. E ndihmon të shoku i ngushtë. Miku i ti propozoj të punonin bashk. Shokët e ti u duka në horizont. Kapiteni dhe kujpazhi e lan dantesin të shtrir. Dë miqt gjithë kohën e kalonin së bashku. Një djel i shëndritshëm po ndriqon të Marsejnë. I lexuat edhe ju nxënës të dashur fjalit? Besoj se keni nënvizuar kryefjalën tani. Pra, tani kemi kryefjalën tek fjalit e lexuara. Ania e vogël është do të thotë kryefjalë, mandej lajmi i dytë, shoku i ngushtë, miku i tij, shokët e tij, kapiteni dhe ekipazhi, dy miqt, një diell. Pra, nxënës të dashur, sa herë që gjejmë kryefjalën në fjali, ne duhet të bëjmë pyetje, do të thotë kush. E dini këtë edhe nga ora e kaluar kur kemi mësuar. Prap kemi një shembull tjetër nxënës të dashur, ku duhet të gjejmë kryefjalët e foljeve në tekstin e dhënë. Së pari e lexojmë tekstin së bashku. Ministria e Magjisë i ngatron gjithë një punët, si zakonisht tha Hagridi. Në përdhëm duke kthyer fletën. Pas ka një ministri të magjisë, pyeti Harri, që super mbaj dot, zdo mand, u përgjith Hagridi. Kuptohet që si minister e donin urtimorin, por aj se lë kur hogustorin. Pra ndaj detyren janë garkuan plakut kolenius, gjelë sheqeri. Është një rëmuja gji që se ka shokon, pra ndaj gjdo më njës e mbyt urtimorin me buf, për t'i lypur këshila, po gjbën Ministria Magjisë, po ja, detyra më e rëndësishme është që babanacët të mos marin vesh se në vend ka ende shtrika dhe magjistar. Pse? Pse se kupton? Sepse atëherë të gjithë do donin t'i zgjidhnin punët e tyre me magji. Besoj se e lexuat nxënës të dashur edhe ju tekstin, e nënvizuat kryefjalën e foljeve. Pra, tek fjalia e parë kemi kryefjalën Ministria e Magjisë, mandej një ministri të magjisë, Hagridi, ai, kemi kryefjalën Ministria e Magjisë, përsëri do të thotë tek shembulli tjetër, babanacët, shtrika, magjistar, të gjithë. Pra, si që sheni do të thotë, edhe këtu kemi kryefjalë të shprehur do të thotë dikund me emër dhe dikund me ndonjë për emër. Një shembull tjetër e kemi,
ku I kemi disa emra dhe ne duhet ato ti vëmë do të thotë në funksion të krijojmë kryefjalë të fjalisë do të thotë me këta emra të cilët I kemi të dhënë. Emrat janë Arta, Artani, Unë, Ky djalë, Kushdo, Një njeri. Pra, kemi emrin Arta Artani, mandej kemi për emër, kemi ky do të thotë djalë që është një për emër me një emër, Kushdo, Një për emër, mandej me këto të dhëna ne duhet të formojmë do të thotë fjali me kryefjalë. Jeni gati të filloni nxënës të dashur? Po presim të shohim si do t'i përfundoni këto fjali do të thotë. Tani fjalit janë të përfunduara, pra, Arta shkoi në shkollë, Artani punoi shumë në test, unë vizitova shumë vende, ky djalë ka dalë mirë në mësime, kushdo që luan me ne do të dalë fitimtar, një njeri që si erdhi sot na lajmëroi për atë. Pra, kjo ishte nxënës të dashur sa I përket kryefjalës dhe ushtrimeve që patëm brenda kësaj ore. Dhe për detyrë shtëpie ju mbetet juve që të plotësoni ushtrimin e dytë në fletore pune faqe 60. Kjo ishte e tëra nxënës të dashur, besoj se I kuptuat këto që I sqaruam së bashku, detyrat e juaja dërgoni arsimtarës tuaj të lëndës në mënyrë elektronike. Mirë mbetëshe.